që duhet futur në kuadrin e një konteksti të gjerë përvojash në periudhën midis dy luftrave në mbar Evropën, sidomos në kampet, në ndërtesat për banim, në industri, në ndërtimet jetë shkurtra që parashikonin përdorimin e drurit si material kryesor ndërtimi. Të frymzuar nga parimet e autarkisë, çimento dru që vjen nga esencat italiane dhe material me pllaka të parafabrikuara, i njohur si popullit, prandaj dhe pallatet popullite. Pra, nuk po flas këtu për mjeshtratan, por po flas për mjeshtrat italian, cilët thon kjo sot nuk ka asnjë vlerë monumentale. Nuk rikonstruktojmë vitë të njëjtën arkitekturë që ka pasur për të ruajtur vlerën arkitektonike të. Kjo është e njëjta, tani më fal se këtë debat ne kemi bërë disa herë. Kjo është e njëjta situatë si me stadiumin. Tani një gjë e amortizuar, e cila po të citoj këtu bashkinë e vitit 43. Në bashkinë e vitit 43, autoritetet asaj kohe, po lexoj këtu inxhinier Gjovalin Gjadrin, doktor Ikmet Dervi.